Sot njëna këtu me një vlog tjetër, edhe mjëm ka i hëdë makarona, na i ka vo shkuta El Shefe. Edhe, nesër kismet në ora 10 mëngjes, kena mu taku me dikën edhe kena me shku dika interesant. Ka më matë një farë tërnamenti që së go në Prishtina Mall, në këtë farë dhajnë në ri Sinistar, apo si për i thojnë. Edhe kena me shku më knaq. Edhe për juve që nuk jeni të e bo subscribe, daloni që që këtë kanal që jeni të i qyri shta vloga është kanal krejtjeri. Po e ka emri njajtë si kur kanal i vjetër, kështë që këshyre një post apja u qëtë me të kuqë, nësë u qëtë me të kuqë atare, dysh, rëkë një butonin edhe prishëni. Bëjnë subscribe se video të reja, video shumë të forta në të ardhë, kështë që mësë nga të rëni, kom dy kanala me emrë të njajtë, bëjnë 2 subscribe, ajo për gaming, kjo për vloga, kështë që shkjo. Kjo marrë në vejtë në këtë vlog, kështë që hajde po knoqëm bashkë në aventurat e mija. Për momentin jam të e këqyr lojën Kosova vs. Romania, shpresojmë që fitojnë, a? Pse jo me fitu, li qyrë shqit lojë, a pëtën, mundëm! Qare? Qare Rashica këtu? Rashica? Op! Goditja! Mori që kokën shumë të madhe atë nuk mund të... Lishtë tarë që ka dhe që më të këqyrë që të loj, edhe... Jep, isha la fitojna. E jo, jena është tarë shumë kërë, e ku marrë kitë personën që jo ku më përmen, edhe kjo ëpt. Kjo kiti njerës dhe dhe që tash nga... Ku jemi që tash? Të e mush në kërë. Në kërë, të e mush naft jena edhe... Që për naft benzin mërë? Benzin, pasë kërë. Kjo është S5 lasko. RS5. Kjo modeli par, RS5. Edhe, që tash nga ofër Prishtina Mallit dhe me thonë, ka ma të aty tërnamenti, kështu që... Kërë mërinë në Prishtina Mall... Kësë smetë. Dhe me rokën e sa në veshën sy aty. Vesh në sy t'i këshyrim t'kosh po rrug ma farë. Mos përkone e falloja me lujtë, kështu... Në është ta, kështu që shkojmë. Kjo njerës është Kosova. Kush ka thonë që s'kena dating Kosovo. I kena edhe kjerë dhe me thonë si anije. Qëra jetër e që kujinit dhe? Qëra e atje dhe me thonë, qëri këta kënejna. Ashtë në zvoni. Është të bo të merë këtu. Ja miti, kam u kolë krejt. Qështë të një është Kosova. Erdhëm të vendi, me kidin këtu, edhe qëtashti ti provojnë a shkallat për dherë të parë. Hajgarës, jem konë që kjo është njështë enemi të herë që jem të ardhëm. Lo në i raport, që ishë la supi? Për kujdes në one. E kam bo një super punë. A më diqysh, kur po veni shumë i malë, po doko që s'ka njerës e po hupi njerës në qender, dhe më thonë është shumë e madhe. Kështu që, te këshyrim për sa... Qërë, kitë kuqë. Op, muzik, stop. Kitë kuqë, copyright, muzik, gjithë qka ki këtu. Djetë ku hen kidi. Mu më njerë e shumë pasat. Ka qef kërë në kësisane. Që e dypë, njonin. Qështë farë kompjuterë njerësën? Vot. Këtë komitarë, vesh njënë në Amerikë edhe i ka po. Ku ka me kësi ujë, eee. Shumë të vëllë fotografika, e? Që një arroni, që për gjumë, që? Are, më që, që u prej gjumë. Okej, o, ja këna hukë. Që shkohë? Për të me na pagu kidi. Ska që i si në pini njërë, se... I shkojnë milionat, kështu që pëpushojnë. Gërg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 
diçka. Përshëndetje shok. We are here. Book stash për momentin. Kamë book, ka book test test ke si për si për. Ku je kem për të fort? Okej, jena të hongër të book shpejt e shpejt. Dhe tani kena me shku në XP Game Fest. Sa lo kemi me qitë fotës në klëpë? Po si me mësune me qitë si zanë në klëpë. Mi bot kuqe. I bot kuqe. Tu miliona të një ishë në banjo. Në më thonë. Qështë? Kid! Hajde. Për ty dhurat. Dhe me thonë që të kom shok që ma shumë që 7 vjetë. Mosë harëgjë se s'ka nevoj. Zgjive!
Se ha mal gjallë vërtim, po mos e tëm shok ta di, ta të bëmë e nevullë që. Oke. Kaj që dyqin. Amo, ki di dhe me thonë rënë shumë me papi qullon. Kështë që e meriton një... Kështë me fort. Super ofert. Super ofert. Veç, veç 98.000 euro. Për momentin, e krytëm bukën, e krytëm orë dhe punë që e kena pasë. Edhe jena të shku me Himran e stash, ka pak muzik, kështu që ju kërkojnë ndjerës. Edhe jena e kena drejt për momentin. Sinestarin, një mba që kështë dhe kompitera, po. Kështu e mirë, vada. Jena ready për me hite vendi, vullet i kena marë, po dufke dhe farë vullet. Kiri pak parë e ka pasë që shtu e ja ka fut ma icës. S'po vrejtë shumë, këmë ditë mirë. Cilë mena? Oke. Qanina, qanina? Qanina i koha? Time to go. Oke. Rush be with the big B90. Qa ty jonë do kompjutera di shka nuk e di asë shka. A po të registrujnë në fakultet? Po, njerëz. Po të në kiri me registru në fakultet, po mu më ka brakti shkolla. Edhe nuk du kërë. Me qitë një lojtë. Koka një farë loj e kruks. E pa ta përvu që të sen me një shok temin. Ka e gjanaj se konë. Se paska ja? Juni tërnament, paska. Tërnament Kosovë. Në le pak se më nga që rojë. Ka tërnament në Kosovë. Tre ishë të kërë. Tre ishë, ok. Ti po është valë, ti po është. Në zërë e kej ndurë se... Pas halojsh tash. Vishë të këshurin qësh dobe. Oke. Zupa o këtë dobe. Ha dhe nalë sa që kërë. Ha? Shumë nalë se du dobe. Kam e aja apë mërë. Ha të shatë i poshë, shatë i poshë. A janë të lira së bëja? Oke, u dhemë në zënëm një vend. Pas ka kogja dë njerë. Ta mënë që një tërnament profesional. Be vremë e ishë. Ku jena? Hello, ta bëj me dorë. E që të vremë apo? Jep. Delay pas ka një sekatë, gjithë e u? O, bala, një farë delay. Qëta shu që të cumë pak. Muzika o nalë, o ka dëmë janë njësë ndoja. Okej. Na i kanë qitë kamerën, pa nga shuvin krejt. Bëm has implanted. Edhe zoni i Windowsit. Bëm të bumë në Valdrenë. Okej. Koza do njërë. Okej, qëta shion të lujt një dy ekipe, Dire Wolves edhe The Suspect. Me thonë qëta dy të lujt në momentin, vetë sa se ka njës. Edhe në këna me hipo edhe në herën tjetër. Po shumë i bëgjëve. Jemi ma në fund të për me jafë të bëvësia, zë bëqam se kësi me krejtë të XP Game Fest 2023 me shumë agendive ndryshme, me gloratë ndryshme dhe me super një tonë super audiencë me përmë njërë pas pari që e keni marrë kohën në ndonë e njerë e këtore dhe ishë final një kim deshje. Okej, ja ka një që tash për mdohët dhe ekipa dhe pare në qëto që ju përmana pak maheret. Ishtë pavënu loja e parë dhe me thonë ka pas në ora 11 një anis, është ora që tash 2.20. Kështu që kam pas probleme teknike edhe të presnim qësh përshkon këtë dhe. Pjena e eliminim nga dhe me Tori, Amari, Gjeni eliminim në Valorim. Por po e shojmë gullitot që e gjenë një eliminim në Vedarim. Bo bashkë të du do t'jetë shumë bështim me umbajt. Këto e gjenë atë eliminim koneksi i vetëm kam vetë dhe me Tori. Bravo! Okej, u kry mapi i parë, i morem dhe kokpit popcorna, edhe tash në trupit me fillu mapi 2, po ishtë pavënu loja ka pas në ura 11 një anisë e para, ja ka njësë në 2.20, kështu që kam më vënu edhe loj tjera, po kam pas probleme teknike në fillim, kështu që ndohë një gjithë tërnament, kështu që po presim një anisë mapa tjera në radhë edhe loj tjera. Jonë 3 lojnë total, ka 3 mapa, kështu që finalja të të më konë ka ura 8 më bromi, për më mërmenja, edhe të presin. Peace.
Wolves, Jop und Kmir ekipa, e henos në këto momente dhe darje pret. Nuk deleno, ta sheshe. Provohet Bledari, elementori ta shka i bë, eliminohet Bledari nga Eno. Bomba është mundu, a ka me pas të retake, shumë problem, një kunder të për Eno në tash. Koa për shka? Eno nuk ka të fjus këtë. Po shto të dëmetorit, a me dosë me dhëmë, pa dak njëri tjetërit. Zdia, s'ku shpitoj. Dhe sus ka fitu. Dhe suspect ekipa kanë fitu. Shkull në finale. Tash në të prit, lojën e dytë. Një 40 minuta vënojnë, kështu që... 40 minuta trollu në voda. Po vojnë atë trollu pak shtru për rinë, s'kem që me bëmë. Në bashkan gjithë edhe altini. Nuk e di që është këna hi pa rezervime se i shkon lukë të dira, kështë që qapën a halëzën njëri, këna pas fatë. E tim, që është të pushtë të apëshe? Jo, jo, që ato që është. Ajde, jam të. Rocky, Rocky. Ja, ja, që të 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 të. Qaj, ajde dhe të bërnë e? Ajde. Ashtë pas kom e tra në skejë. Qërë një të vësëja. Ajde një. Me delay. Një ka një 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 sekundë. Delay. Qaj më në pëzdinë. Jepi, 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 vëzë. Ba të li, jepi. Ha? Pëzdi, jasun. Qazdini be, qazdini. Qa me shkru njerë, si kom syzat me rejti, me kësha. Zdi me shkru vjen. As me lezu. Opa, qa po shkru njerë? Shkruje... Qa më re njeri? Ej! Ku ku vladro, që vladro? Shtu që? Na, mor, broj. Par vod, ej. Qale, s'platro baba, na mungon. Qo e qa po njërë, ej. Bën e mor. Bën e ka po. Bën e ka po. Qishtu e kanë, qishtu e kanë. Bën e ka po, njërës të kuptojnë. Ska li, unë jam këngë. Qush me vizatu në shikon? Pullo më këtë. Qe e zi bëhajte? E kënë bën i kësi pullet infernës. Infernës. Tu mulu bota me bu. Bëna gratë mbaj, gratë mbaj. Bëna bëna, ne ta shej. Bëna do të gjë rëndë ki. Bëna të shej. Kam ashtuar e kom bu gjeli në mas fur na bot disa të mas. Vish dhe me thonë që shtu. Na marë ta, qëti. Jo, hajde. Qo, qo, hajde. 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 Qo, e moj ka mirën. Jena dojnë televizor! Jena dojnë Luxury Sport! Ta është kanë me lujtë Team Kosova vs. Phoenix. Kosova Në vajtë të në 16-0 për Devon Makazën e delejtar tjerë që jonë në këtë ekipë. Bravo, Jukov! Mapi për 16-0, të këshirën që kërë vendon mapi 2 që ta shokua për finale, The Suspect vs. Team Kosova. U buklu interneti, Vadrin. U buklu interneti, hashtag u buklu. Kështë që... U buklu! Jena tu i prit për mja njës loja, edhe... Qilë qute ka? Qëta se kështë? Së kam dhe në bëllë vlog, a po më dheni? A po më dheni? Jo!
po presim ja njës finalën, dhe me thonë, edhe të këshirim kush përfitën. Dhe ekipet forta edhe dyat kam potencialin. Një me zero për The Suspect Team kundër Kosovës. Po du mi u vetë diçka tënë dhe apë në gjeni qëta. Nese në gjeni, komentoni poshtë. Underline, që janë i fjallë që... E detektorin në orin. Dhe që ju ka zova kushke. Jena tu e cilë rrotën. Patate u e që si kanë ra. E, në që zëmë dikush? Se ma nëll. Në që zëmë? Një, të, tre. Okej. O dhe të përshin të vritje. Baba. Fitova ati shka bile. Haj gare se nuk e kërkushtu me naj shënu. Që e kiti ti ka që... Donut. Donut. Organizatorin më të fort i sports ku në ditë sotit, shko ku i që ty në mështë të. Im zila shumë një lojë shpi, 3 kontër 3, edhe nga më mundu gjithë shkak dhe dhe shumë mirë Kosova tim. E po më aksioni vëllim këta është në lupë pasit, dhe visa të dojnë aksioni të dytë Kosova timi dhe sësë për e për shumë mirë këtë edhe ka me prit. Jo në mene kritike, e unë betë, edhe vendin e parë, është presjoni madhë, krejtë sytën të gja. Zhojnë, qëtë për momentin shkojnë 60 sekunda dhe 60 mbetuna. A ka mund të aktu në rrugën e 22 që shka? Valoni në bërë, në të masë, ja kërë e një në përshë e gjenë në shotit, në mimi i fundit ndoshta, një dolarë dhe së veka me të kërë. Një shkërë e një dolarë në vetëm së veri, një në tre, për tre, të tonë të kësorë shkërë në shpjesë. Fitoj Kosova! Arrinë me vitu meri këtën e ulasë në mabën e bashkë, fitojnë në dy mabën e rasë me të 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 Kosovës! Hajde! Hajde ma ki! Ma ki! Hajde në se këmë një urot! Hajde! Super, super një! Ko që e lëvshme, jem të u këtu ishte është në banes, në fakt u këtheva. Më pëlqej shumë organizimi dhe krejtë sa në më kam pëlqyën në konë nivel. Dhe që ka shke kjo vlog, mund që është bëjnë subscribe, më sarani që kjo kanal krejtë i ri subscribe, edhe bëjnë like këtë video për ma shumë vlog, sa me përgunë, dhe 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 me bo like. Peace out, natën e mire. Peace.